Fundjava që lan pas, përkon me ardhjen e migrantve për në vendlindje për të kaluar pushimet verore pran familjarve të tyre. Pran pikës së kalimit kufitar të KKV-s, situata është e qetë pavarësisht fluksit të shënuar gjatë 72 orëve të fundit, ku kishte 26.329 hyrje dalje. Kundër ta, 16.232 ishin shtetas shqiptar dhe 10.117 ishin shtetas të huaj. Të pyetur për mikrofonin e televizionit ton, kalimtarët janë shprehur se nuk kanë hasur probleme gjatë qarkullimit. Ne jemi shtetas grek. Ishim në Shqipëri ku qëndruam 5 ditë dhe tani po i drejtohemi vendit ton pasi aty jetojmë. Vendi juaj na pëlqeu shumë dhe është i këndshëm. Në kufi nuk hasim probleme me qarkullimin. Çdo gjë është e qetë. Pran pikës së kalimit kufitar të KKV-s punohet me 6 sportele, 4 në hyrje dhe 2 në dalje të Republikës së Shqipërisë.